A mendoni, pretendoni që marë pjesë edhe në përgoara tjera që organizohen? Se jo. Gjithsesi. Unë jam gjithë për. Ato gjithë në thirin e, këta tiks portali, do me thonë kur ka në isen. Ose për show match, kena lujt një herë edhe me Ledrin, Ledri Bula. A e kem poshtë Ledrin? A, jo. Jo, a? 15-15 u kanë kështu që. Boaraz. Ska pas vazhdime.